Përshëndetje të nderuar shikues. Mysafiri Radhës është një njeri i cili di të kritikoj hapur dhe pa frikë të gjithë eksponentët e politikës këtu në Maqedoni. Ai di ta kritikoj Gruevskin, di ta kritikoj Ahmetin, di ta kritikoj LSDM-n, PDSH-n dhe gjithë këto partitë e reja që janë paraqitur kohëve të fundit. Mirpo, ai në dallim nga gjithë analistët e tjerë di të kritikoj hapur edhe ndërkombëtarët. Pra, besoni se do ta keni të qartë se për kë bëhet fjalë për zotin Arsim Zekollin. Zot Zekolli, faleminderit që pranuat që jeni mysafir në studio të hapur. Faleminderit për ftesën. Për nga gjithë këtë guxim. Po, besoj se është ndoshta një vit tipik e shqiptarëve që ti kritikon gjithë për vetë së vetës. Që në ashtu si jam në i gatshëm ti tregoj menimin vështrimet që janë kritike për ndaj të tjerëve, do të më qenë edhe ndaj vetes gjithë meni për kujdesje në vetë dhe një mirë kuptim se dalon pozita ime spektatorit nga tribunat, nga lojtari në fush. Por me gjitha te, duke pasur këtë kujdes në këtë dalim të roleve, me gjitha te tentoj që asëllë të jam kritik, të jam edhe në konstruktiv në ofrimin e kohjeve, apo zgjidhjeve, modaliteteve për me korrigju do një gabim apo me dalë nga do një situatë. Në shqiptarë themi se gjua nuk ka kocka për të jo, vërtet ama hiç nuk ka. Po, ndoshta nuk është, nuk jeni të paqë me pyet, po do ta them se fillimi me gjithashtu ka qenë në një rol të ndryshëm me juve, si gazetar, pas së cilës ka pasur një periudhë gjatë heshtës në dhe momente kritike, për do shtë edhe 15 viteve, dhe konsideroj se në akumlu shumë gjëra që kumë pas dëshirë t'i them, dhe tani më në fund të mi i pëtrasti. Pasi që e fillum kështu bisedën, do fillojmë me këtë gjutë, ashtë fillojmë deri në fund. Absolutisht. Apo që mendët pushtete? Para disa jave kisha një kolum dhe cëllën pravërsisht në dhvi. Ky pushtet, kjo forme pushtetit, vërtet në esencë është të shmendur. Pasi që se cëllë diktatur, është kjo është i paradoksi në vetë, është përmban ato thërëmitej anarkisë. Është diktatura e ka atë që imponon ligje, regula dhe detyra të gjithë tjerëve, por ruan për vetë primatin, brenda celulës udhëheqëse, që ti mos ti nështrot asë një regullë, asë një detyre, asë një obligime. Edhe kjo kryonat dinamikë në anarkisë ku nuk i për logari asë kujtë. Por, pra ndaj edhe gjithë një pasron njëse diktaturave, pasron një periuda anarkisë, pse? Se ajo regullë që është në bajtë në majtë të piramides, për njëherë derdhet komplet në shoqëri, edhe kap shoqërinë, në e hudhë shoqërinë në një situatë të kaosit. E pastaj? Po pastaj, naturisht, ashtu si që është, për shembull, diktatura, diktatori është i biri i njeriu demokratik, si që thotë Platoni, ashtu edhe pas një periudhe të kaosit fillojnë të vendohen në regullat e reja të shoqërisë. Se kaosit do të thotë se është përfundimi një sistemi, i një mentaliteti, një mënyrë të zgjidhjeve problemeve, cilë është e ka skadu koha, ka skadu afati, edhe do të thotë natyra të tregon se largohet. Po pas asaj, naturisht, si çdo lindje që bëhet me mundje edhe me gjak edhe me shumë vuajtje, fillon rritje një sistemi, kultivimi të vlerave të reja, që janë konform kohës, konform rrethanave. Prandaj, atë sot duhet me qenë i zhgënjym, do shta edhe pesimist për këtë moment. Asë njëherë nuk duhet të harrojmë, se ne nuk kemi të parët në këtë botë apo në histori që kemi momentet të sfidave, por është vetëm si një shtytje që të besojmë sa e që do të pasën do tjetë maj mirë. Me gjitha ta, ne në vitin 1990 nuk ka ndodhë para 250 viteve, por ka ndodhë para 25 viteve. Dhe ne, si kur disi po i rikthejemi, ati mentalitetit të vjetër të sundimit. Po tani të... A është do një problem kodin gjenetik të këtyre njerëzve, apo... Jo, nuk jam i prirë me të mendoj për kode gjenetike, pasi që, po e thëm drejt, një shqiptarë të cili në këtu në Shkup, apo në Prishtinë, apo në Tiranë konsiderohet për demel, për i pa ditur, i pa aft, i pa zot, i pa civilizuar, pas 6 muajve në Frankfurt, bëhet qytetar model edhe për Frankfurtin, bëhet punëtor i vyshëm, edhe rizgjedhet në për vendet të ndryshme. Dhe përta këtu do të fusim njerëzit në kornisë që të fillojnë të mendojnë pak më ndryshe.
është sidomos në rastin e Maqedonisë, është një përzierje sistemeve, të cilat nuk kanë mbaruar komunizmin, edhe një përzierje një kapitalizmi të egër, siç e kishme në Rusi në fillim të viteve 90-të. Se dhe në kapitalizm, me që da të existojnë ca regullat, ca parime. Edhe kur përzien këto dy sistemet të qoroditura, atër kemi një primitivizm eksploziv, dhe cilin mundot të kamuflon vetën me makijajet të ndryshme. Po, nuk mund të zgjatë. Edhe vetë esenca e krizën në Maqedoni është e tilë. Ne shpeshën dhe gjune një term që e thonjë se na duhet Republika e Treta apo e Katërt. Unë në fakt kam një përshtypje se ndoshta na duhet Republika e Parë. Sa e para nuk ka qenë republike që janë njerëzve dhe qytetarve dhe po banorve, ka qenë elites komuniste. Ajo që pastaj, po ashtu s'ka qenë republike qytetarve demokratik të zgjedhur, po ka qenë thjesht një manipulim elektoral në favor të tranzicionit ndë një elite komuniste në një petkëtëri të demokratve apo të tajkunave të ashtu quajtur. Por ne asnjëherë nuk kemi pas përzgjedhjet vërtet të njerëzve të përfaqësuesve në politikë, po edhe në fusha tjera, edhe në akademi njësoj. Sa mendoni që ka luajtur rol patriotizmi i rreshëm në këtë frymë? Edhe të shqiptarët edhe të maqedonësit? Absolutisht, po ne ende jemi në atë fushën e kuptimit të këtij patriotizmi në një farë forme mitomane dhe legjende të sipas petkove të socrealizmit, i cili nuk është konforme rregullat e reja. Në një situatë, një mendësi si ka qenë komunizëm, ajo ka qenë mirë sa ardhën, si një balans ndaj asoj qasjes tejet racionale, jo frymëzuese të komunizmit, është dorë diçka që i frymëzon njerëzit, qoftë e patriotizmi, qoftë dikun edhe ndoshta dhe feja. Po tani nuk është pa ajo. Edhe duhet të bëhen patriotizmi të shëndrohet të bartet në vlera tjera, jo të kolektivitetit, po të dëshmisë individuale. Mirë, dhe do të pajtoni se në Maqedoni ekziston ai patriotizmi primitiv ende. Absolutisht. Jo vetëm primitiv, pasi që ruhëm të mos na përdore shumë atë fjallë, ma shumë e konsideroj si rudimental. Se në një farë mënyrë dhe primitivizm është një lojë kultura apo civilizimi. Ta të vejmë diku në botën në Afrikë. Është një qasje manipuluese. Shpesh dëshirot ju thamë njerëzve se ne nuk jemi nacionalistë. Ne nuk jemi as patriotë. Ne jemi shovenë. Ne këtë tërë me përdorim vis-a-vis Macedonasve, apo Grekve, apo Bugarve, apo Sërve. Por të nëse ndalim i pak të shqyqojme të folim sinqerisht në veti, ne jemi shovenë nda i njeri tjetrit. Shqyqoni ju interakcionet që ndodhin brenda shoqërisë shqiptare, qoftë mes tri vendeve, por qoftë edhe brenda Maqedonisë. Po ju përashtoj një pytje. Keni ndigju do njëherë? Shpesh e keni dëgju se, ta themi, Teu Tarifi ka qenë në Stambol, ka qenë në Prishtin, ka qenë në Tiran. Keni dëgju ndo njëherë që ka qenë në Kumanov? E njëta anasjeltës. Ne ndigjojnë për shumë për misit personalet të izet me gjitim në Fatmir dhe Harin, edhe gjithë. Por e keni dëgju ndo njëherë që ti vizitojnë Dibrën? Apo, si është e qasë që mundshme që doshtë të qyteti më heroik, vërtet, për këto 30 vite, nuk ka qenë as Shkupi, as Tetova, as Gostivari, Elere Mokrëqova, ka qenë Kumanova. Ne kemi arru se demonstratët e para ka qenë në Kumanova në fund të viteve të 80-ta, edhe ato me qmime shumë të larte, kur as Shkupi, as Tetova, as Gostivari, Elere Mokrëqova, që kanë guxu të mendojnë se janë Shqiptarë, posa që ishë në Kërqovë. Kjo është një farë këthim shërbimi Zotit Ahmeti që në thoshtë se në Shkupi s'kemi guxu me forë Shqipë. Apo e dyta, ku është gjenje sot më e vështirë? E arsimit shkencës dhe kulturës. Shqyqon e paradoksin. O është mune qytetin në cilje ka eduku edhe arsimu, më që një, është Dibra. Shqyqi, nacionalizmi, patriotizmi vërtet, sot është vërtet konformasone që ka thonë Kennedys, jo që ka mundet kombi apo shtetit banë për ty, po që ka mundet shtetit të banjsh për shtetit. Ndërsa ne, mos aftësin, mos gatishmërin tonë për sakrificë, e kombinojnë me urrejtje. O është më letë, o shumë letë, të urrejmë një Maqedonës, një Grekë, të urrejmë të tavarin, me lokalizmet. Dhe në të mënyrë të afshejmë pavësin të? Pavësin, mungesën e vizionit, edhe jo korekcin, edhe jo ndërshmërim personale. Kështu që, si kur tishim një nacionalist, të vërtet, si pas parimeve të një Finlandezi, apo një Danezi, një Hollandezi, do i kishim do rrugë ndryshe, më të pastët. Përëndaj, unë mund të athëm se Zotin Gruevski në një formë është nacionalist,
për shkëdorë thanave, po në thelmë shoven, urren. A këte e ban nga urrejtë ndaj tjerve, jo nga dashuria ndaj poplit e vetë. Se një po një njëri që do e donë poplit e vetë, nuk luan me identitetin e ti si një majmonë në pubertet, që sojnë. E këtu i kemi ato pikët të përbashkët. Nacionalizmi bashkohor dëshmohet në qasjen fiskale të pagimit të taksave, në kryerjen e detyrave, ashtu si që kërkohet, ajo si që ju konvenon juve. Në përzgjedhjen e arsimtarëve në shkolla fillore në mënyra më rigoroze dhe më të strikte se asnjë akademi që mund t'i bartë. Në kuptimin e zhvillimit karrierës bottom to top, do të thotë prej fundit deri në maj, ajo si të ne, fillojnë prej majës dhe tani pastaj fundosemi. Kjo është nacionalizmi. Tash nuk po du të themone, po ju e mendone dhe shqyqusit, a e kemi këte apo të tjetërën? Zekodim i dhe atë do futemi në problemet reale me cëtë përbalë shoqëria këtu në Maqoni, ditëve të fundit, gjithësish muajve të fundit. Mbrëm kishim një aksion spektakolare edhe në fshatin Gushtinës të Karadaku të Shkupit. Ju si një diplomat me përvojë të madhe, sepse keni qenë ambasador në Osobe, si e komentoni këtë aksion të policisë, këtë ndërhyrje që e bëri dje në malet e në fshatrat e Shkupit? Me duke si një serial televiziv i cilë që nga epizoda e dytë e dini se si do të përfundon. Tani e për cilën dhe shqyqoni dhe kini një sens të deja vu që sërish ju këthejet dhe ju përsëritet dhe kur tërkohën ju përsëritën të njëtat skenare, me të njëtat aktor. Ajo është një shkencë të rishur definicioni një situatë skizofrene, që ju përsëritet dhe nuk mund të nëzër një mësim. Janë disa pika aty që janë shumë të rësishme. Para është lokacioni, e dyta është pjesëmarrësit, edhe momenti i tretë është koha. Lokacioni e dini si është tradicionalisht në rajoni Kumanovës, Karadakut, po pse në këtë moment? Pasi që është fakt, momenti këtë që është ndërlidhet me bombat e Zotit Zajev, shqetsimet e klaneve kriminogene në pushtet, të cilat gradualisht balafaqohen me mortalitetin e vetë politik edhe mundësin e humbjes e imunitetin para sankcione. Po për këte kanë të tonë të gjithë të analizat e mundshme, shtu që nuk do e elaborim ma shumë. Po është një moment tjetër shumë me rëndësi. Maqonia në këtë situatë që është tani, për 5-6 vite, është në formët e një koridori sanitar, rrëthim sanitar, që parandalon shpërthimin e krizës së Maqonisë, që do mund të implikon gjenin e sigurisë në vendet fqinje. Tani në këtë moment e kemi Shqipërinë në NATO, Bugarinë në NATO, Greqinë në NATO, edhe Bejë naturishtë, Kosova në NATO, edhe Serbia e cëlla nuk është në NATO, por gjithsesi nuk dëshiron të zemrohet me te. Që që Maqonia gjithë atë që ka mund të ndodhë në kësi rrethana, është të implodon në vete, edhe në të i fillon një proces të kalbjes që mund të zgjatë vërtet me vite. Gjithë të zotit Zekollin, ne po flasim të për fate njerëzish, është të vërtet të deja vu, mi po në deja vu përbën viktima njerëz të cilët jetojnë ato vizë. Po, tani ju me pyte si ishi qënë nga aspekti jashtëm. Tash, po mund të jem pak më gjakëftoft, në të fundë dhe një pozitën e një perendimari. Zoti Gruevski, edhe Zoti Ahmeti janë të vedishëm për këte se nuk mund të tërhekin vëmendjen apo të alarmojnë bashkinë ndërkombëtare më shumë se që është gjendja tani, se din që mund të bëjnë atje. Me këto provokimet që bëhen, sërish luhet në kartën implikimit të Kosovës në lojë me një qëllim për internacionalizim të problemit. Dhe cilën Maqonia sërish do e luhet kartën e viktimës e sulmuar nga protektorati, paradoksalisht, tani me përkrahit e njeriut i cili erdhi nga i protektorat mitë. Pikrish, cilë është e mundur atër, cilë është e psikologi që të ndimoj Alia Mete në këtë fusha që e ka fillu në Nikola Gruevski? Ashtë më tepër në edhim se emri i Zotit Ameti përmendën në gjitha të zhvillime që kanë dohtu në Kosovë gjatë përgatitjes luftës shlientarët bitit 1999. Po, për historia përsëritet gjithë një në mënyrë të ndryshme, po me një rezultatën të ngjajshëm. Është plotësisht e mundshme pasi që në këtë moment, në vitin 2020, Zotit Ameti s'kishte çka të humbë, përsa sot ka për të humbë të gjitha.
përfshirë dhe reputacionet e vetë personalit cilë është më në tretje sipër. Por, është një ligj, mjetet të cilët i keni disponime diktojnë edhe politikën që do ta zhvilloni. Nëse hini ju në një treg me 50 denar, do e bleni vlerën e 50 denarve së mund të mendoni. Nëse hini me 500 euro, mund të ndohë që të kajeni me 200 euro në gjep. Në që kjo jam mundëson, pasi që kanë kontrol të plotë të resurseve. Po të kalohet në pikën e dytë. Aja që është vërtet rënqethese, është se sot në këtë situatë që e kemi, ne kemi apartheid, politik, ekonomik, shtetëror, me legitimitet plot të udhëhecisë shqiptare. Ajo që ishte vërenim skenat në Malin edhe në Gushincë, kanë qenë revoltuese dhe pak më parë bisedonim që në vitet 80 apo 90, ka qenë një solidarizim i cili ka qenë alarmues dhe mobilizues. Sot nuk është, nuk ndodh. Në 20 kilometra nga këtu, fëmi të merrohen. Nënat vjetra vajtojnë për çdo ditë. Edhe që është absurdi më i madh. Për dy ditë ne nuk dëgjojmë në prononcim nga asnjë deputet i zonës. Kështu që nuk është vetëm incidenti, po kjo është një kulminacion e një hipokrizie që është ndërtuar për dekada rresht. Edhe aq më shumë, Gushinca edhe Malina janë vërtetim se gjitha fjalëve që i kemi thonë kritike ndaj BDI-së dhe ndaj PDSH-së. Pse? Se asnjë deputet të këtyre dy partive nuk është zgjedh me vullnet apo në varet prej vullnetit atyre banorëve, po në varet prej vullnetit të palës Macedonasë edhe përzgjedhësh të faktorit ndërkombëtar. Nëse ju nuk keni përgjegjësi, ju nuk keni edhe frikë, edhe nuk keni as obligim që të shkoni dhe të arsyetoni apo të parandaloni të ndihmoni. Po që është më rëndësi, është që të shkoni në të tokë të Mendusaci, apo në Kërqovë të Ali Ahmeti, apo të prokuleni para Zotit Gruevski, ose të vraponi për një fotosession me ambasadorin Amerikanë apo Francesë. E kjo është katastrofa. Si unë djetë, kur i dëgjuhet përgjimet nga biseda telefonike lidhë me rastin e Sopot? Ka qenë diçka që të gjithë e kemi ndje. Po e para që më shkojnë tërmend, ishte, po sa Sopota kemi pas para kësaj, në qenë harru. Ne kemi 4 persona të vra në vitet 90-ta në Shkup. E keni, e shifni do një plako dikun që përkujtojtë ajo. Kemi një Shqiponje që është vënu prej Lamarine atë, për 4 viktimat e viteve 90-ta nuk kemi asë një përkujtim. Aqe. Ta vi që jo dështon një nënqmim që e bajmë daj vetë vetës. E dyta, me një gjysëm gëzimi për familjarët e tyre, aja dyta që më shkojnë në rëmendje ishte, pse nuk hapet për aja që është edhe ma më rëci, nëse nuk janë Sopotasit, kush i ka vra? Edhe këtu në shtrojt pytja, lere se ne nuk kemi, na jemi impotent, nuk kemi fuqita imponojnë atë pytja, nuk mundas parti tonë, po shumë një qështje bizarre, ku është faktori ndërkombëtar që të interesohet për drejtësinë, për ushtarët dhe familjarët e vetë. Që do të thotë, është një indikacion i thellësisë e intrigave edhe lojrave të ndyta që bëhen në këtë vend, të rënimit të demokracisë në emër të demokracisë. Edhe kur i keni ju një shembull të tillë, atëherë parashtrohet pyetja, për cilat janë ato që të cilat nuk i dina, ende. Edhe nëse i përmendim, do akuzohemi se jemi në paranoikë apo kemi hinë konspiracione, teori konspiracione, qërat e tjilë. Ishi shumë të ashpërt me BDI-n dhe PDSH-n. Pse mendoni se janë kashtë në nështruës të këto dy parti politike ndaj ndërkombëtarëve dhe ndaj Gruevskit? Para një viti ishte një bisedë cëllën kërkonin për Bill Clintoni që të kandidohet sërish për mandatin e tretë. Edhe ajde thotë, është shumë të tërheqëse, vërtet është bukur me mendu, por të është rrezikshme. Pse? Se 8 vite është mjaftë për të apliku pushtetin, të përdor pushtetin, pa lejuar që pushtetit të manipulon me ty. Dhe këtë të thotë prezidenti Amerikan? Po. Tani ju pysë, kush ka qërë prezidenti Shteteve të Bashkuara të Amerikës vitin e 2002? George Bush. Mbaroi mandatin. Edhe 2 vite, Obama mbaron mandatin. Ne kemi ende zotëri Ali Ahmetin.
Kështu që kritika ndaj BDI-s janë vetëm për 50%. Tokë me përdëshëm. 50% shemi ne. Ne s'ko përzjedhim. Me tida ta i marim votët. Për shemë, mos nga bosha në zgjedhjet e fundit, bashkërisht të dy subjekte politike kishin 220.000 vota. Të... Serisht, do të duket pak brutale, po në rastin e Zotit Ahmedi, po Zotit Thaqi dhe shohim në tregimin në botën arabe dhe afrikane postkoloniale. Si me Zotit, si me Yasser Arafat, si me Gaddafi, si me të tjeret, e keni, si temi, komandant të rinj, që vine pushtet, me dhunë, edhe të bindu në rolin e vetë mesianik. Edhe kjo është pikë e tyre dobet, bën parashikushëm. Pas një vite, fillon të vinë menagerët e spekulatorët përëndimor, edhe fillon të vardisën. Përdo një resurs këtu, përdo një shërbim këtu, përdo një atje. Edhe mbrenda 3 viteve ju korruptojnë, ju nuk jeni as vetë të dishu. Mbrenda 7 viteve ju tregojnë se të kum ka, të kam korruptu, edhe nuk e ku me ikë. Edhe do të rishë aty, edhe do e bashkët ishë këta thamunë. Dhe ne e tim mirë se si mbarojnë atë. Merën i këto ftyra të postkoloniale në të vise tjera, krahasoni me këto që i kemi këtu. E dhe atëre kuptoni se njo nuk është mentaliteti, vetë mentaliteti. Por inxhinjeringu. Është inxhinjeringu i politikave ndërkombëtare. I cili e thjesht, kjo është term i Leninit, kështu që nuk e tham për me ofendu Kent, po është term që përdoret, quhet idiotët e përdorshëm. Që i merrni për një kombi edhe i stimuloni me folë kundër, me punu kundër popullit të vetë. Dhe ata në bindu se këte e bëjnë në mënyrë për të mirë. Por në fakt jeni se vetëm një limon që ju shtrudh, për dhe njësë ju hedhë. Në zekullë, me gjithë atëm detyroni të paparashtoj një pyetje. A është politike diplomatëve ndërkombëtar që vinë këtu, natyrisht me përjashtime, se besoj se nuk janë të gjithë të tillë dashakesh, apo është në një politikë si pasuesh e qendrave të vendosjes në Perëndim? Absolutisht qendrave të vendosjes. Në Perëndim? Po. Po ne shqiptarët themi se i kemi miq ndërkombëtar. Njeriu e ka zakon të thotë se qeni është miku më i mirë i tij, ai ka pyetë dikush qenin çka mendon? I voglit se gjithmonë do të përdor termet raporte speciale, partnerë dhe gjitha, i forti nuk ka nevoj. I forti e din atë. Vezë kohë, ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak. Pra të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me ish diplomatin zotin Arsim Zekolli. Zoti Zekolli, ashtu edhe si shprita, ishit mjaft i mprehët në vlerësimet tuaja. Deri më tani kritikuat mjaft Bashkimin Demokratik për Integrimin dhe Partinë Demokratike Shqiptare. E kam patjetër që pyes edhe për partitë e reja që kanë dalur në skenën politike. Lëvizja Besa, Lëvizja për Reforma e Zotit Zjadin Sela dhe RDK-ja e kryetarit aktual Vesel Mehmetit. Me kam atë mendim që i kam pas për PPD në themelim, për PDSH-n në themelim, për BDI-n në fazën kur ishte vërtet që do të angazhon të forcët e reja. Por më ngjesi në njëherë të regon edhe akshamin, se si do shkon. Dhe, në këtë rasë si është si ju duket më ngjesi? Shof simptomet të kaluarës të cilat janë prezente të forcët e reja, por false, fakti që janë ftyrët e reja, po mundohemi të afalim. Po ndoshtë ata do më afalin, nëse ju tham që tani, se rrugën, mënyrën se si ju kanë qas, është shkon në dështim. Për shembull? Po është në fillim, në e shof krijimin e një dinamike, cilën e ngjan asaj në mes BDI-së dhe PDSH-së. Ja kishim lidhjen e marrëveshjes mes RDK-së dhe Lëvizjes së zotit Zjadin Sela, edhe ajo që më pengonte ishte mungesa e Besës. Më pengojnë disa goditjet e imta nga dy palet, do të thotë nga Lëvizja e Besa dhe nga Zoti Sela, të cilët tregojnë se nuk janë agjendat të tejkalojnë egon e vetë, që mund t'ju falet më ndoshta moshës rinore, por kanë edhe shumë pak kohë që t'i tejkalojnë. RDK-ja në këtë moment ndoshta duke si një partneri më i vogël, por ndoshta bashkëshkaku i kësaj që tregojnë si pak më e matur, më i kujdesshme. Te Zoti Sela shof ndikimet e arsimtarve që i ka pos politik
sidomos nga zoti Armën Gjaferi, por nuk e shof se kjo mbulot edhe me ide. Kemi shumë fjalë, kemi shumë zotime, kemi shumë konferenca prononcime që vërtet nuk i ngjojmë partive tjera, por nuk shof ide, nuk shof vizion, çka? Kërkimi institucioneve dhe gjithë ato është ullet. Ja, unë po kërkoj të mi jep një milion dolar. Si do vide atë ajo? Kjo nuk më intereson. Rruga. Cilë është motivimi, cilë është shtyrja që do i motivon njerëzit. Nuk e shof. Te besa, e besoj se e bëjnë këte me qëllim të mirë. Por kjo qëllim, fillon të gjonë gjithë një më shumë si një organizatio qeveritare e një parti serioze. Parti serioze, dhe kjo për të trijat, në në kuptonë, jo gjithë një vetëm tjim një floskull idealiste, po do një herë dhe t'jo kuptoni njerëzit se në emër të mirës jemi të gashëm të bëjmë edhe keqë. Në emër të mirës jemi të gashëm të bëjmë keqë. Kjo është shumë interesant. Për shkak se Bashkimi Demokratik për Integrim është partia që megjithatë e ka fjalën kryesore në taborin politik shqiptar. E kam patjetur t'ju parashtroj edhe disa pyetje rreth këtij subjekti, sepse në fund të fundit i ka dalë zot fati të popullit shqiptar në zgjedhjet e fundit. Vetëm një kurizim, partia më me ndikim të shqiptarët është vëmërë dhe pëmërë e nuk është BDI. Me gjitha ta vota të regoj se BDI e ka marë 153.000 vota. Ne është gjithë të shohëm se si janë fitua të vota, kështu që do të me du të jetë i falin dhe rusë dhe i vëmërë dhe pëmërë. Ditë më parë keshim edhe një prononcim publik të ishë zëvens ministri të mbroqës, zotit Arben Lobenishti, se nuk është bërë asgjë deri më sot për integrimet, për integrimin e vendit në strukturat e BE-s gjithsesi të NATO-s. Në anë tjetër ne dëgjojmë prononcimet e zyrtarëve të këtij subjekti politik të cilët vazhdimisht flasin për agjenda eurointegruese. A do të thotë kjo se BD-ja aktron se e dëshiron perëndimin e në fakt dëshiron diçka tjetër? Para se të hinë në spekulime se çka qëndron në kokrat, nuk jam ku në kokët e tyre të di se çka dëshirojnë, nëse jo NATO. Duhet të them se fjalet e Zotit Lobenishti më vërtetojnë në kontakte me partnerët ndërkombëtar. Të cilët, kur përmendim pyetjen për zotin e Zotit Ahmeti, faktikisht nuk duhet të hinë detale, të ndaj atë, po në një mënyrë konfirmojnë konkluzat e Zotit Lobenishti. Diplomatët ndërkombëtar? Po. Se ndjenja e ata është se është vetëm një formë me verbalizmeve, por në aktivitete konkrete, nuk shohin, jo që nuk shohin angazhman, po shohin përkeqësim. Sa që ankesat, jam dëshmitor ankesave të drejtë për drejta, ndaj dy njerëzve të parë të partisë, të cilët kërkojnë për ndërkombëtarët që t'i zgjedhin çështjet për të cilët është ngarkuar me qeveria, do të thotë posti ku gjenden ata. Po supozoj bëhet fjalë për zotin Ahmetin dhe zotin Gjaferin. Konkretisht për zotin Musa Gjaferi, pasi që zoti Ahmeti nuk mban post zyrtar, është vetëm se deputet. Edhe kjo ka shkaktu një situatë vërtit kaotike dhe të tuajt. Si mundet një ambasador të intervenon në rastet që kanë të bëjnë me qështje juridike, kur ministri juridikës është shqiptar? Edhe është situatë absurde, po pas një kohë dhe tuajt e kanë kuptu se këtu e në vetëm se reagime në të cilat ata lezojnë impotencën e plot të BDI-s. Dhe aja faza filestare e habisë, si mund t'i kërkojnë të gjëra, ta në interpretojnë se këta vërtetës pas ka në gjanë e dorë. Dhe kjo nuk ka qenë vërtetimi imi, apo spekulimi imi, kjo ka qenë konkluzë tyre. Edhe vetë fakti, kjo që po ndodhë këto disa ditë, është ilustrative për këte. Ne kemi komplet përfaqësimin shqiptar i cili nuk guxon të prononcohet. Qoftë në pozitë, qoftë në opozitë. Më thonë se ka vajtur puna deri në shkallë? Po është ka vajtur pasi që dy partit tani janë plotësisht në bashkëmëri ndaj zotit Gruevski. Aq më keq është në lidhje me BDI-n e cila nga njëra anë vërtet në mënyrë individuale përfiton nga koalicioni. Por në njëtën kohë është VMRO-ja e cila gradualisht ja pin gjakun. Ashtu si ndodhi me LSDM dhe PPD-n. Deri në çfarë rosje? Kjo si pas që është një gjanë një sadomazohizme? Po është një sadomazohizme, pas që përkujtoj. Deklarat e ma indikative e Zotit, edhe ndoshtë e kopshme për Zotin Ahmeti,
Ka qenë dikun vitin 2006-2007, kur thatë të kam fitu luftarakisht, ushtarakisht, do të fitoj politikisht. Dhe kjo si pas jush? Kjo është më shumë se humbje e BDI-së, edhe politikisht. Kjo është debakl, i cili po kërcënon edhe indin ton si komb. Jo vetëm dignitetin, po kuptimin se çka do të thotë je shqiptar. Shqiptari kisha para disa ditë një shkrim, ku e ceka. Ku është rreziku? Ne ka kohë që i folin këtu për pse të rinë po kthehen ndaj fesë, ndaj religjionit. Edhe tërë kohën në folin se është dikimi i Saudi Arabis, dikimi i Egjiptit, dikimi i Turqis, dikimi i Jupiterit. Askush nuk ndalën me mendu atë që është prodhim i rrethanave shoqërore dhe politike. Kur pas 8 viteve abuzime me terme, komb, flamur, shqiptar, shqiptari, UÇK, gjitha, që dolin nga gojët e njerëzve të cilët ne, nëse në mahal, apo në shoqëri, i konsiderojnë si kriminel, edhe si lom shoqëror, natyrisht se pas një kohë, ju do distancojnë për individit që e sot, por pas e sot, do distancojnë edhe për atyre vlerave. Por njeri ju është qenje sociale, edhe është kreative, edhe gjithë një ka nevoj të ketë besim në diqka. Të rështohë, diku. Po. Edhe në ike për këti manipulimi që i batë në emën të kombit, dhe i totë ndaj fesë. Nuk është një radikalizim islamik, na kemi grupacionet dhe gjitha. Po është nevoja për me pos një strumbullar të një konservativizmi orientuës, dhe të cilë do të drejtohemi në momente krize. Nuk ka të bëjë kjo se sa pinë alkoholin, a dalin, apo në kshetitin, ato janë dojnë gjithë do konë. Po, vlerat bazike. Kjo ike, kjo rikëthim, është e momenti alarmues, është një vajtim, pa identifikum i poplë që në thotë se jeni të në shkatru. Edhe kjo është fatkesia që gërja drejtoj këto fjallë, Zotit Ahmeti, apo të gjithve, reagimi është gjithë mund cynik. Cëllë është reagimi? Ti po dorë me fitu pushtetin. Ju vërteta keni ambicet atilës të zemë? Do e ju përgjigjen. Duke harru absurdin asaj thanjes, se aja është në pushtet, pa pushtet. Aja është klauni cili aktron mbretin. Sa për vete, nuk ka medisën në qëka i referojnë... Po, se ishte emri ju për folë para disa ditëve, se... E thashë edhe në intervjistën për Dnevnik, falenderoj, që moja të është një, po e thamë, haptas një ushqim për egon, por popularitetin nuk mjafton. Politika, kjo më përqenë të zoti të ishë kretari Bush, cilë thonë të nuk jam këtu për të qenë popularizum, po të krytë detyren. Popularitetin, apo i ujë, apo i cilë do qoftë, është vetë vrasës, pas një periude. Kështu, në këtë piku në pajtojmë ata që thonjë se po, krye ministra, po ministra, po qka do qovë, duhet të fitoj zgjedit. A unë në zgjedit nuk e kam dërmen të dalë. E dim se, kur dy persona bëhen bashk, kryojnë një grupë. Pak të në sociologjia në thotë kështu. Ju shpesheri akuzoni Zotin Ahmetit dhe Zotin Gjaferit se kam bërë klan. Që sociologikisht, si pas të ti interpretimi, që besoj se dhe ju bazonin atë, i bje që është isak. Si është e mundur që dy veta të bëjnë klan, në kuadrët një subjekti ashtë të madhë politik. Edhe cili është interesi i tyre që të bëjnë një klan të përbashkë? Nuk është asgjë as pak misterioze. Nëse ndolën të shiqoni, si në politik, si në artë, për shumë jam madhuru si muzikës rock, këmë vjapë këtë si një ilustrim. Për përmeni Rolling Stones dhe Beatleset. Në Rolling Stones i keni pas dyshin u theqës, Paul McCartney dhe John Lennon, ndërsa në Rolling Stones i keni pas Mick Jagger dhe Keith Richards. E në gjithë menojnë nëse kje ka ndodhë spontanisht. Në fakt është prodhemi i producentit të Beatlesave, i cili ka shpik Brian Epstein. Në qëfar drejtimi? Që Mick Jaggeri tjetë aja forca maskulinë, me energji seksuali që tërhjek vajzat dhe gjitha, ndërsa Keith Richards do të me qenë aj misteriozi intelektuali i cëllë rrinë pri prapavisë dhe... Po e një i të vrinë edhe për gjërat të tjera. Ne kemi për shembu Arber Gjaferi edhe me Dusaci. Ne kemi Lupsho Gjorgjevski me Dostadimovskin. Ne kemi Kiro Gligorovin me Branku Cervenkovskin edhe kemi Gruevskin me Sasha Mjalkovin. Po këtu e në të format rudimentare të veprimit politik në munges të mentalitetit
institucionale. E kush është producenti atëherë këtu tek ne, që ne prodhon këto dyshe? Këtë ju a thash, ku nuk keni dëshirë. Jo, sepse me gjitha ta më ngja një farë konspiracioni këtu, se ka një fuqi atje dikush që i shikon se kush mund të jetë dyshja më ideale të BD-ja, dyshja më ideale të PDS-ja, dyshja më ideale të VM-ra, që ka kjo një dorë aq e fuqishme sa që arrin të kontrolloj gjithta. Jo, dëgjoni, unë jam kritik ndaj Bashkisë Ndërkombëtare në ato momente në çësjet e tyre, por nuk mund të jem kritik për marrëdhëniet tona që ka i kemi ne. Pyetja këtë që ka është përgjigje do të fillon me një konstatim. Pse shqiptarët në Maqedoni janë të vetmet të cilët nuk kanë asnjë institucion kombëtar politik? Është e rastit? Jo, nuk është e rastit. Mungesa e këtyre institucioneve është kaku që të lihet fush për manipulimet e dysheve të tilla. Do të thotë, fokusi është në, themi, kreativitetin politik, cili nuk matet, me qëllim që të iket sankcioneve administrative të institucionit, të temi edhe një këshill, apo në një parlament të shqiptar, që do t'i sankcion këto veprime. Kështu që kjo është logjika, nuk është do një farë konspiracioni të cilin ka orë ambasadori i Gjermanisë, apo i Finlandës, që ka thonjë ti me këtë dulli, që kështu dhe bashkë, nuk është. Është vetëm se në bazë pse diçka nuk ndodhë, atë diçka ndodhë, ju mund t'i kuptoni motivet, pse dikush futet në politikë. E kjo dyshe, kjo dyshe si pra qësë pësër është futur në politikë? Kjo? Gjaferi Ahmeti? Sigurisht për muzikë jo? Jo për muzikë, por nuk kam dyshim. Për si cilin u theqës që ka qenë që kemi pas, se një fazë ka pas me të vërtetë fillimet më të mira. Do ishte cinike jo korekte. Jam në atë moshë, më kujtohet se si ka qenë periuda e formimit të PPD-s, nuk ka qenë letë. Dhe ka qenë në presionit, hatashme. Po ashtu më kujtohet që në vitën 94, zoti Mendusaqi, rrinte mes të tovës edhe nuk priton të medalje se duhet edhe personalisht të qëronë e sapët me nacionalistat Maqedonës. Por atë nuk e harroj. Edhe e treta, nuk e, sa do që jam kritik, ndaj zotit Ahmeti, nuk duhet të jem kritik shkatrues si të jam mohon të gjitha që i ka rrit. Është jo korekte. Por, kjo është e momenti i thyrjes që kur futeni në politikë, pas një periudhe, politika ju drejton ju, ju nuk e drejtoni politikën. Edhe atë më besoj se Zoti Ahmeti ka kuptu shumë bukur, po s'ka këtë jam banë. Për shka? Se së cënë kritikë, së cënë vrejtje, konsideron të si sulm në mitin e tina, rra detyron të që falmit i tina në të balafaqohemi me një realitet mirë që e kemi tani. Me të dhe duhet pajtoni se në kuadrë të subjekteve njerëzit që gjendën për atyre vazhdimisht të lavdrojnë liderin. O, po është kjo mentalitet gjithmonë, edhe në është qysh prej kohës Jugoslavisë. Tita nuk ka faj, është Trankovici, Kardeli dhe Bakarici për rethe. Jo. është prej nalt. Edhe sigur tjetë ashtu, sërish është fajt Titës. Pse? Ai ka po përzjedhën, që këmë bëhën, ai ka po përzgjedhur. Ku një lider... Ka shumë perde për ta parë realitetin atim që ndodhë. Ata thonë batuta se mbreti i Jordanis do një hervishën si femër dhe delë në për spitalet shef se si trajton njeri ju normal. Zotë Ahmeti mund të gjendo një parukjere dhe të delë të shef. Zotë nuk ka nevojë për atë. Deri sa udhëheqë në takime me liderin e inteligencës shqiptare në Shkup Beqir Hasanin, mund të hapë britarën e Mercedesit dhe të shiqon rrugët e Shkupit. Nuk është filozofi. Mund të shërë. Tjetër në puna, nuk dëshiron. Si ndjeni kur i dëgjoni bisedat telefonike të funksionarëve politikë shqiptarë? Mënyra se si flasin me... Do befasoni, këto ka dy javë që nuk i ndëgjoj. Jo. Jeni dëshkuruar nga përgjimet apo? Më doni se si japin efekt apo? Jo, nuk më pëlqen në roli vajer. Absolutisht unë e përshëndes zotin Zajev për këtë që ka e banë. Absolutisht mendoj se është e duhur që duhet ta banë. Po është thjesht edhe çështje problematike me timin që kam probleme me dëgjimet e bisedave të njerëzve që kanë menduar se janë sigurt, edhe pse ato janë në kapacitet zyrtar. Po efekti i preferoj ti lexoj. Po. Po më ashtu. Atë li paske e dinim përmbajtjen e tyre. Më pak më shumë. Po. Kur i dëgjoni përgjimet, mendoni se efekti i tyre pushon në kaje pozitive apo në kaje negative? Gjithsesi në kaje pozitive.
do më lejoni pak më gjatë elaboroj këtë. Njerëzit presin se kjo të mbaron me një reagim eksploziv. Që i bje? Që do të thotë se njerëzit më njerë do dolin rrugë dhe do fillojnë. Nuk i kam prit. Ate, duke dit nivelin e shtypjes, frigës edhe kërcnime dhe shantajëve, e kanë kuptu se nuk do të ndodhë. Dhe njerëzit nuk kanë atë shumë faj. Për ja thamë si njeri që ka jetu në diktaturë të vërtet në Turkmenistan. Dhe jam pak ma konservativ në gjykimin e guximit të njerëzve. Po këto bombe kanë efektin kumulativ, të akumulimit. Këto gradualisht do shpërndohen në fushat të cilët edhe unë nuk mund t'i parashikoj. Shoqëria ka mekanizmet e veta që janë të parashikueshme. Po ku është, ku po e harrojmë, ku është do shtë roli kyç epokal i Zotit Zaev për të cilën kush që ka do në të mendon. Jam personalisht, edhe si shqiptar, edhe si qytetar, jam shumë i njohës. Zoti Zaev ka prek në shtetin e thell, për të cilën edhe ju, edhe unë kemi ditë se ekziston. Që ka në shteti thell, është kemi në Turqi, për shambull në vendet tjera. Është kombinacioni i politikës, mafijës, çarçeve shovene, edhe ekonomisë, dhe shërbime kundër zbuluese. Kjo është ajo që Zoti Zaevi ka shpërthyer dhe ka qitë në sipërfaqe para të gjithve. Se në prapavi, në Maqedoni për të 25 vite, ne kemi pas iluzion të demokracisë. Kemi pas iluzion të drejtave të njeriut, iluzion të përgjegjësisë institucionale, iluzion të parlamentarizmit, çka të doni. Ka qenë thjesht një flusk që është mbajtë gjallë falë interesave të një grupi. Një grupi cili ka rënë dhe ka sjell kryeministra, ka formu dhe ka shkatru parti, edhe ka kriju legjenda dhe heroj të rrënshëm dhe ka eliminu të vërtetit. E kam pa tjetër që pyës, edhe pse do të të bëjmë shkëpuqin e dytë për publicitet, po fillimisht do të më përgjini në këtë pyëtje nëse mundin e. Si mund të presim ne sinceritet nga LSD-MA, një parti e cila me gjithë atë ka menaxhuar me këtë shtet nga vitit 45 dhe në vitin 2006. Pse shqiptarët ose pse qytetarët e Maqedonisë të besojnë në sinceritetin e këtyre drejtuesve politik? Për shembull, e përmendëm pak më parë Sopotin. Sopoti megjithatë është produkti i LSD-MA-s, nuk është produkti VMRO-DPMNE-s. Jo Sopoti. Zoti Gruevski është prodhimi i LSD-MA-s. Si shembull konkret ilustrativ për ta kuptuar shikuesit e përmendur. Zoti Gruevski është prodhimi i LSD-MA-s. Të gjitha këto praksa. Për shembull, nëse duhet numërojmë, është çështja e Universitetit të Topës, vrasjes, çështja e Ladorishtit, çështja e Bit Pazarit. Po. Çështja e krizës së refugjatëve të Kosovës me Kiro Gligorovin. Do thot, pse ne ti besojmë sinqeritetit të LSD-MA-s tani po flasim si subjekt politik, pa u marrë me Zoran Zaevin personalisht? Nuk është kritik, është një vretim si bashkëbisedues. Pas që pyetja nuk është në rregull. Pse? Se jo, po të... Nuk ka pyetje të gabura vetë. Jo, ka, po. Ka. Pyetje të gabura me motive sinqerta. Dhe gashtoj do e definoj. Është absurde që me një fjali, apo me një pyetje ti vendoni sinqeritetin dhe politikën. Edhe kjo nuk ka të bëjë vetëm me LSD-MA, nuk ka të bëjë edhe me BDI-n, edhe me Lëvizjen Besa, edhe me cëcëllën do. Gjitha partijat, këto janë vetëm se shtesa shqiptare, majtiste, djathtiste, maqedonase, janë shtesa. Identiteti tyre është parti. Të të thotë interesi një grupacioni, ideologjik, qëllë dhe qëllë. Edhe se cila shoqëri, e cila drejtohet nga besimi në sinceritetin e do një partijes, është dështuar në të zhvinje. Në thejmë jemi njerës. Po, po. Para se që jemi gazetar, para se që jemi politikan, jemi njerës para se gjithasht. Po, për edhe një qka, edhe në se cilin dyqan që dolem në përqarshje, kini në të shenjë në aty, adjen, po, këtë me që ama veresi nuk ka. E po nëse vlenë për një paqet cigare, që nuk shonë veresia, pse të vlenë për zjedhës? Kështu që fakt, qasja LSD-MA-s, viteve 90, ka qenë modeli bazik
i monstruizitetit sot shumë të vëmërot dhe pëmënes. Kjo është fakt. Nuk është vetëm se unë e them, po sociologjia dhe shkrimtë politika ashtu e thot. Por edhe ajo ka ndodhur pse, nga dishmërisë shqiptare, që gjithnjë të gjenë arsye që të mos reagojnë për shkak. Dhe kjo është tradicionale. Pri fillimit, është konstanta jonë. Natë e dytën, po jemi të undat, ashtë i duhet të lëshojnë pak pe. Natë e katëtën, po ja në qupin o bërë dhe u futën sërp, ashtë të qetësohemi, ama me futën njerëzit në burg për aferë armëve. Duro. Natë e 5, natë e 6, Kosova. Vitin 2000, po tani kish Kosova pavarësin. 2001, po tani lufta, gjithnjë, nuk ka. Është që ekzistojnë, është vija e kuqe për e ku shkon sinceriteti. Atë baron me parimin. Jo, këte nuk e kalon. Që që dhe sot më mduket absurde i njerëzit si e bisedonim. Pse bëdia nuk del prej qeverisë? Tani kjo ndoshtë të duket befasi unë jam kundër. Pasi që në mendoj se ata duhet të mbeten deri në fund. Pse? Pse nuk e se... që ti shofin që të zhveshin në njëherë për të tërë kohën, këtë model, të përdorim si model paralajmëruese, që ka ndodhë, ku në vend të realitetit besojnë në mite, që kemi kriju, ne. Së të kanë kriju tjertë, ne i kemi kriju. Kështu që jo, të kërkojnë nga BDI-a të del tani, edhe me dhe dy ditëve të më shite sërish heroike, këte e dëshirojnë, se ja jaksim shpinën Grujevskit. Kjo është absurd, jo në të mbeten aty. O është një kongë e bukur e ribla çorbës se cëla përshkruan këte, se çka duhet të mbetesh deri në fund, atë çka e ke tu e bën tani. Të zgjohet ta bësh shkëputjen e dytë për publicitet dhe të ndërruar shikues kthehemi pas pak me bllokun e tret ku i kemi edhe disa pyetje që do t'ja parashtrojmë mysafirit ton. Pra të nderuar shikues se vazhdojmë bisedën me mysafirin ton aty pra ku e lam. Ishte një bisedë mjaft dinamike me mjaft kritika për të gjithë eksponentët e politikës këtu në Maqedoni. Zotë Kolle, e kam patjetër t'ja parashtroj edhe këtë pyetje. Grueski nuk është i sotëm. Politikat e tij, të cilat po ekziston ju si të gabuara, i kanë vlerësuar prej disa vitesh edhe analistë të tjerë politik, ndoshta jo me këtë gjuhë që po i thoni ju. Është interesante se faktori ndërkombëtar Kashin Nikola Gruevskit nuk sillet me të njëjtën dozë të presionit siç ditë të sillet me eksponentët e politikës shqiptare në Kosovë dhe në Shqipëri. Për shembull, ne e dim rastin në Shqipëri me zotin Sali Berisha, e dim rastin me zotin Hashim Thaçi, në fakt e dim rastin në momente të caktuara kur kanë ushtruar një presion të jashtëzakonshëm për të futur shtetet këto dy shtete përkatëse në binarët të cilat ata i kanë paramenduar që në shumë të në rastet duhet të pajtohemi se kanë qenë edhe binarë në kohë pozitive. Pse në Maqedoni ndërkombëtarët e durojnë kushtimisht tën kryeministrin Nikola Gruevski deri në këtë shkallë, ku ne e dimë se çfarë fuqie kanë eksponentët e tyre këtu në Shkup. Pasi që maqedonasit imponojnë atë politikë. Që i bje? Që i bje, se ka vjet kuqe të cilat nuk i tejkaloj. Mendoni se Maqedonia e ka atë fuqi për të përcaktuar vijat e kuqe kashi diplomatëve jo. Amerikanë edhe atyre të Bruxelles? Ka pika përputhëse, po mirëm i vesh, në këtë moment kjo është realiteti, Maqedonia se në populli shumic. Edhe, të themi nga përvoja diplomacisë, kur shkoni me një vend, kuptoni edhe dishojnë të ndihmoni pakicës, po gjithëse si nuk keni dëshirë të acaroni shumicën. Edhe ju duhet të dini që për viteve 90-ta këndej, raportet nga ona pare Maqedonës e kanë qenë gjithmonë kritike. Kështu që ata kanë shupe, por në kushtit tolerohet nacionalizmi dhe qasja shovene. Kjo ka qenë kushti. Dhe, në ato rrethana, viteve 90-ta, kjo ka qenë prioritare. Paqja në Maqedoni me qëllim që të zgjidhen dhe sa çështje në Jugosllavi. Dhe kjo është natyra e Maqedonisë prej fillimit. Në kolumnën e sotit tonë e CEKA, fatkeqësisht, është mishëru tani në politikën nocioni i trajtimit të shqiptarëve, po dhe jo maqedonasve, si një resurs substitut të ekonomistë. Si të them, shqiptarët dhe jo maqedonasit, Maqedonia janë ajo që ka është
naftën në botën arabe apo diamantët në botën afrikane. Fuqi e lirë punëtore, në të cilën lagjet e të cilëve nuk investon asgjë, po ato pjesët e tyre të buxhetit e orientoni të Maqedonasit. Kështu që për këte, natyrisht, po, ne i kemi një gjendje absurde, ne gjithnjë u hidhrohemi të tjerëve, por nuk kemi pse, në fund të fundit, ata luftojnë për vete. Problemi është pse ne jemi dorëzuna dhe nuk luftojnë për ne për vete. Mi tjetë, nëse bëjmë një paralele mes Kosovës dhe Maqedonisë, një konfiguracion prafërsisht të një, 2 milion banor Kosovë, 2 milion banor Maqedonia, atje shohim se me gjithë atë, për 2% ose për 3% serb, bëhet gjithë ajo zhur, dhe këtu kemi ne 25% që në pak të zyrtarisht ashtu në trejtojnë, dhe ne me gjithë atë nuk parim të shtim disa procese për para. A do thotë se kjo ne duhet të qajmë pak më zëshëm? Absolutisht, ajo që është vërtetuar në Maqedoni, kooperativiteti, mund të zgjatë pak, por nëse vazhdon tepër me besim të tillë, kthehet si bumerang. Në rastin e Kosovës e kemi 2% që është ndërlidhë me një Serbi. Dyta, po është koha që ta hekim edhe atë tabu. Nga, po, dhe ne kemi Shqipëria? Po, kemi, por me gjithë atë Shqipëria, për këto 20 vite, është tregu jashtëzakonisht lafazane, po unë nuk kujtoj. Unë kujtoj intervenca humanitare nga Maqedonia në Shqipëri. Nuk kujtoj rancjelltës. Edhe, të thëmë të drejtën, ndonjëherë nuk e di a dëshiroj të kemi më shumë dihëm në fushën politike nga Shqipëria, apo jo. Nuk e di të do eksperienca nga e kaluara. Edhe e fundit, atë që deshta ta them, ta i hekim edhe një tabu. Po, është absolutisht këtë më edhe me momentin e civilizuas. Afërsia në bazat, ta themi, preferencave fetare, është gjithnjë. Është prezente edhe në skenën ndërkombëtare. Edhe kuptoj atë, por kam përshtypjen se kjo tani me rritjen e djathtizmit, çdo ku në Evropë, ka filluar të hum kontrolën edhe ka filluar të dëmton interesat e vetë perëndimorve, të cilën se nuk e kanë kuptuar dhe e kuptojnë shumë shpejt. Parimi në politikë dhe në marrëdhënie ndërkombëtare nuk ka miqësi të përjetshme, po vetëm interesa, ne kemi kuptuar por si duket perëndimorët kanë harruar. Në frymën e kësaj pyetje kam edhe pyetje në vijim. Unë kërkoj ndjesë, por e kam marrë nga profili juaj në Facebook. Pra, do të lexoj ashtu siç e keni parashtruar ju, e tani unë po e shqyrzoj rastin që t'ua parashtroj juve personalisht dhe besoj që do të përgjigjeni. Cila është arsyeja për aktivitetin e shtuar të diplomacisë izraelite në Maqedoni dhe sidomos në raport ndaj BD-s dhe PDSH-s? Këtu përfundon. Po. Është edhe një pak më elaboruar, që e kumë parashtu pastaj. Oshtë kjo njeri dimenzion. Pa e dimenzioni tjetër cëllë e kumë cek, ka të bëjë dhe me natyren e Ministrit të Punëve të Jashtme të Izraelit, Avigdor Lieberman. Po, ishte elaborimi më poshtë, po me gjitha të përshikuese të kisha që tjetë pyre që më E ndërlida gjithashtu me qështjën e përgjimeve dhe me përzirjen e... Tani po thonjë se janë agendët e Mossadit, nuk jam i sigurt, ashtu po del, për të cilat asë janë shënu, asë janë regjistru. Që do të thotë më, tani më kemi implikime të elementeve nga lindja e mesme në Maqedoni. Po në raport me BD-n dhe PDSH-n? Dhe raport me BD-n dhe me PDSH-n është vetë burën nga kjo që nuk takon mas një subjekt tjetër. Bile dhe me tritë. Nuk takojnë? Nuk takojnë. Zyrtarët e Izraelit e kemi gjithë? Diplomatet e kanë, po. Edhe e fundit është një qasje çuditshme që shqiptarët, sidomos në vizavi Izraelit, tradicionalisht, në kohrat skajshme është vështira për poplin hebre, kanë dëshmu vetën. Kanë dëshmu vetën shumë mirë. Fatkit si është edhe në ditën e sotit, unë nuk shof gati shmëri nga Izraeli për njohjen e Kosovës. Në njëtën kohë ishte kjo heshtje që zgjatë atë shumë. Edhe tani në këtë moment, pse tani, për një herë rizbulohet dëshira për të vë kontaktet me shqiptarët, për mes BD-s dhe PDSH-s. Keni edhe, nga burimet sigurta këtë të thoni, po? Po, këto kanë qenë për media.
Kjo që koincidon taman me hapin e këtyre informatave. Pse? Kjo është logjika. Miku i miku tim është miku im. Po pastaj i kanë ato të tjerat. Armiku e miku tim edhe miku i armiku tim si ndërlidhen. Maqedonia është në epicenter të tri vijave përkufizuese të interesave, gjerman, francez edhe izraelit. Do të thotë përmes Amerikës. Gjerman, francez dhe izraelit. Izraelit. Edhe tradicionalisht tjetë Turqia. Për dallim nga shumë që e mendojnë, unë nuk jam aq i bindur se Rusia është aq e orientuar këndej. Ajo është orientuar ndaj Ballkanit, vetëm si për me fitu disa piona në tablën e madhe të shahit globale. Piktuit. Por se këndo një interes po saqëm? Jo. Për ti në vrikos për ndimort, gjësësi. Por diçka më shumë jo. Edhe e fundit, asë një qeveri, deri me tani, nuk ka qenë më pro-amerikane se kjo që është sot. Qeveria e kryeministit Nikola Gruevski? Pytni, zoti Urdanovski kishte një pytje para disa ditë. Sa ministra kemi me pasaportë amerikane? Cëllë është qëndrimi i ambasadës Amerikës për përfshirin e qytetarëve të tyre në këto ndodhi që vëndodhi këtu? A kanë përgjegjësia, i kanë pytë? Janë 4 apo 5? Kemi partijë shqiptare, si gjithë shqiptarë që jemi, që si është ajo më shumë e duma Amerikën se Shqiprinë. Kështu që nuk mund të kuptoj se pre nga kjo bindë se kjo është një qeveri anti-amerikane. Për kundrazi, jo. Problemi që ndërën se në këto lëshime që i kanë bërë, si BE-ja, si SHB-ja, si NATO-ja, ja përkujtoj një status për nga dje, që intervenca në Malin, e pastët etnike, mështyre t'ja uroj ambasadës Amerikës suksesin në sjelljen e investimeve që imprimtoj zonja Nuland, që po i shofin në forma autoblindesh, edhe që me shtyrë të konkludoj se ndoshta Maqedonia nuk qenë ka i gatshme për NATO, por VMRO-DPM-në për mëne gjithësësi qenë ka i gatshme. Qitha këto kritika, vrejtje që ka i baj, ndoshta tani duken si pak abnormale, si pak të tepruara, në një shoqëri demokratike, këto pytje janë legjitime dhe në pjesë rutinore e dialogut politik. Në gjithë të zotë zekodë do të pajtojnë se ju për e shpërqendroni vëmendin nga një kahe e caktuar në një kahe tërsisht tjetër. Këto që për i thoni, vërtet janë krejt dryshe nga ato që janë thonë deri më tani. Po deri të thonë nuk kemi thonë asgjë përveç asona që kanë është caktuar nga politika. Kjo është vetëm se një simbol të izolimit në të cilin jetojnë. Ne. Dhe cilin gjdo gjë e shqyqojnë nga prizmi politika shqiptare, partia shqiptare, interesi shqiptare, por deri sa, gjitha këto nuk i vëndojnë vetën si pjesë një mozaiku global, madhëgjër, rajonal, edhe t'i kuptojnë se cëllën, t'i dim se cëllët e interesat tonë, edhe t'i kune se cëllët e interesat e rajonit, pjesëtarë e tjerë. Atëherë do kemi situatët të bashkëpunimit të ndërsjellë me respekt reciprokt. Nëse jo, do vazhdojnë me këto konflikte. Por kjo mbyllje që e kemi në vete, edhe vetë knatësi, nga sjellë këtë pytje që cëllë do kritikë konsiderohet si skandalose. I përmendët pak më parë, tri shtete, gjithësisht katër shtete të cilat kanë interesat të përbashkëta këtu në Maqedoni, Francën, Izraelin, Gjermanin dhe Turqien. Do i gjaj kjo pytje se ato filmat partizanët me Gjermanët se kush do të fitojnë në fund, por e kam pa tjetër të ju parashtoj, si pas të ju parashtoj këtë pytje, si pas parashikimeve të uja. Kush do të dalë fitimtar nga kjo përplasje mes këtyre katër shteteve në korelacion me Maqedoninë? Konglomeratet financiare botërore. Që i bje? Sepse me gjatë o mos harroni se nuk janë të gjithë ata që në shikojnë analist politik. Po, vetëm kaj se dhe thamë, kjo nuk është viti 89, kjo është 2015. Nuk ka perëndimi kapitalist demokratik dhe lindja komuniste. Sot dalimi është kapitalizmi këndej i shkruhet me qirilicë, me latinicë, andina me qirilicë. Ne jemi fokusum gjithë një vetëm në aspektin e politikës dhe të demokracisë. Por kjo të regon se sa kemi horizontet e ngushta. Momenti kyç dinamikave tonë është të lidhët me kapitalet. Do në përshet ka lekon dhe e fitoj teritorin. Po naturisht, po jaftajmë këte.
Cëli ka qenë, cëla ka qenë logoja e shqiptare në vitet 80-90? Drejtat njerëzore. Pse? Po na i shkelin. Kush po na i shkel? Maqedona si të Serbia tjetër. Tani, ne e vazhdojnë me të gjitha. Po se cëli diplomat të shqiqonë dhe thotë, në kej sinqert. Pse? Po i kritikon të gjitha ta që i shkelin drejtat tuaja. Po tut? Sot, dhe këte është e që përsëris për 2 vite, 3 vite. Unë nuk mund të akuzoj asnjë, po kritikoj asnjë parti Maqedonase për diskriminim. Ndërkohë që vrej se diskriminimi bëhet edhe nga partitë shqiptare. Nëse kolli kisha edhe disa pyetje, megjithatë kam dëshirë që ta përfundoj këtu bisedën që e zhvilluam. Unë ju falenderoj që ishit mustafir në studio të hapur dhe besoj se do t'ju kemi edhe radhave tjera. Faleminderit që më kursyet edhe gjithsesi faleminderit për ftesën edhe një herë. Pra të nderuar shikues, ishte kjo biseda e zhvilluar me zotin Arsim Zekolli. Shihemi të mërkurën në të njëjtën kohë.